O Zot, më nxirr nga gjendja e ngushtë tek rrugët më të gjera. O Zot, ma mundëso që të bëj vepra të mira. O Zot, më ndihmo me atë që unë nuk kam mundësi. O Zot, më bëj prej atyre që flenë në gjumë duke të përmendur Ty derisa të zgjohen. O Zot, më përgëzo me çdo të mirë. Sa herë që përballem me vështirësi, sa herë më ngushtohet jeta, sa herë jam në dëshpërim dhe mërzitje, trokas dhe lutem. Trokas në dyert që nuk mbyllen kurrë, trokas tek dera e Zotit tim, të Gjithëmëshirshmit. Ai kurrë nuk mërzitet nga lutjet e mia. Ai kurrë nuk mërzitet nga kërkesat e mia të shumta. Është Ai që më furnizon, më jep mirësi, më jep shëndet dhe begati. Ky është Zoti im.